Fatmir Lima e pati detyrën kryesore të ajnëtën në kuvend. Zëvendës kryeministri, njëherë është bashkryesu si delegacioni shtetëror për dialog me Serbin, do e paraqes para deputetve pa atat të LDK-seve të vendosjes, platformën për marveshën finale me Beogradin zyrtar. Statusi Republikës Kosovës si një shteti pavarë, sovran, në bazë të shpallës e pavarësis me 17 shkur 2008 dhe vendimit e gjykatës në tërkomtarët të vitit 2010, sovraniteti shtetëror dhe integriteti territorial i Kosovës është i panegocueshëm. Lima i thot se ky dokument është i vetmi qëndrim zyrtar i Kosovës në raport me shtetin fqinj dhe se me të hiqet çdo dilemë se mund të ketë ndryshim të kufirit. Burime natyrore, pasurive dhe asete të cilat janë territorin sovran të Republikës Kosovës, karakteri unitar i Kosovës në cilat nuk mund të ketë një nivel tjetër të qeverisit përveç nivelit lokal dhe qendror. Dokumentet që mban emrin Platforma për Dialogun mbi ujdin finale gjithë përfshirëse ligjërisht detyruese për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi u përkra nga krejt partitë në pushtet. Si dhe PSD-ja që është pjesë e këtij konstelacioni politik për dialogun. Të vendosni për çështje negociuese për parimet udhërfyese dhe për synimin politik të shtetit tanë në këtë përpjekje. Kurse deputeti Lir Deda tha se e voton platformën vetëm nëse aty tregohen se në çfarë forme do të bëhet demarkimi me Serbinë dhe se territori i Kosovës është i panegocueshëm. Nëse mirëm i vesh për këto dyat, unë do ta votoj platformën. Pas krejt zhvillimeve në seancë, kuvendi shkoi në pauzë dhe tek pas kthimit të punimeve pasdite u arrit të votohet platforma për dialogun. 61 vota ishin për, kurse kishte një abstenim. Republika e Kosovës është gati të ballafaqohet në procesin e dialogut final, i cili do të thotë për ne, vetëm ulse në organizatën e Kombeve të Bashkuara, do të thotë shtetësi e plot, sovranitet i plot, jo asociacion me kompetenca e ekzekutive. Veseli kaftuar edhe njëherë, si thash sinqerisht, ligjvënësit nga opozita, që t'i bashkohen procesit të dialogut.